Festat me ofertat më të mira në vend, vetëm në Elia. Pomfrit 2.5 kg 1,99 €. Ketchup kilogrami 92 cent. Kofsh kilogrami 1,19 €. Zdenka 360 gram 1,79 €. Bonbon 54 cent. Qaj 400 gram 2,99 €. Shkopin 220 gram 49 cent. Rio 29 cent. Chips 85 gram 29 cent. Head and Shoulders 400 ml 1,99 €. Qese mbeturinash 120 litër 39 cent. Pelena Diapers 8,29 €. Aksesor kuzhine vetëm prej 6,99 €. Ju mirpresim në Elia.